La mattina mi sono alzato. Bella ciao, bella ciao. Është një nga këngët më të popularizuara duke evoluar në kohë të ndryshme. Bella ciao, apo përshëndetje bukur, rrëfen vuajtjet të grave italiane në fusha që ishin në mbikëqyrjen në pronarit të ashpër që qëndronte pranë tyre, me një shkop në dorë, derisa ato ishin të përkullura me orë të tëra duke punuar. Vargjet e para të këngës tregojnë kushtet e rënda të punës së grave në diellin e nxehtë. Po kjo këngë u bë dhe himni partizanëve gjatë luftës së dytë botërore. Ndonë se krijuesi i saj është i panjohur, kënga vazhdon të jetë fort e njohur. Ajo përdoret edhe sot si një hem për lirinë dhe rezistencën. Bella Ciao dëgjohet në çdo betejë për të drejtat e njerëzit. Është përshtatur dhe përkthyer në 10 gjuhë të botës. Regjistrimi i parë i këngës italiane u bë në vitin 1906 në qytetin Vercelli në rajonin italian të Piemonte. Që atëherë, kënga Bella Ciao u bë e famshme në botë dhe është interpretuar nga artistët nga e gjithë bota. Madje, u bë dhe himni disa klubeve të futbollit në Evropë. Kjo këngë u interpretua edhe në një prej serialeve më të famshëm në botë, La Casa de Papel, duke i dhënë këngës një popularitet edhe më të madh. Alex Pina, krijuesi i filmit, tha se këtë këngë e futi në film për shkak që lidhet me një ngjarje të fëmijërisë së tij. Përdora këtë këngë që simbolizon himnin e rezistencës, duke ju treguar shikuesve që seriali nuk është thjesht një grabitje bankave, por edhe një histori e rezistencës, ka thënë ai. Kjo këngë, e cila u përdor disa herë gjatë serialit. Notat e Bella Ciao u bën shumë të famshme edhe gjatë kësaj kohë kur e gjithë bota po përballet me koronavirusin. Për shkak të situatës dramatike në Itali, qytetarët në Bamberg të Gjermanisë kishin bërë një video në të cilin kanë kënduar një version shumë të veçantë të këngës Bella Ciao. Banorët kishin dalë në balkonet e banesave duke kënduar këngën italiane dhe duke dhënë mesazhe përshëndetëse për Italinë. Video ka bërë gjirën e botës duke marrë mira shikime në YouTube.